7.000 raste të reja zbulohen çdo vit si të prekur nga kanceri I gjirit te gratë dhe nënat shqiptare, ku vetëm në kryeqytet janë 2500 prej këtyre rasteve. Kjo është shifra alarmante që vjen nga Organizata Ndërkombëtare për Kancerin me qendër në Rion, shifra të cilat tregojnë trendin në rritje të kësaj sëmundje, që po rrezikon çdo ditë më shumë jetën e grave dhe nënave shqiptare në vend. Sipas të dhënave ndërkombëtare të Institutit për Kancerin në Lyon, ne llogaritemi në rreth 7.000 raste të reja me kancer në vit, llogarisë që 1/3 praktikisht I përket Tiranës. Në regjistrin ndërspitalor ne shkojmë në nivelet e 4500-5000 raste, pra ka një disnivel të rëndësishëm dhe pikërisht regjistri I kancerit do të bëjë që të japi numrin e saktë të njerëzve që smuren çdo vit. Po pse një shifre e tillë në Shqipëri? Shefi I shërbimit onkologjik në qendrën spitalore universitare në Tiranë Agim Sallaku, në një intervistë për Ranje Report, tregon se gratë dhe nënat shqiptare ende nuk e kanë kulturën shëndetësore që të drejtohen mjekut për çdo problem shëndetësor që kanë. Ndërsa në rast si konkret, ekzaminimet janë në fazat minimale. Kujdesi për të kapur që në fazat fillestare kancerin e gjirit është I ulët dhe kjo për disa arsye. Kryesoria e së cilës duket se është jo mungesa e informacionit, por zbatueshmëria e saj nga gratë shqiptare. Gratë duhet kuptojnë fare qartë që sot nuk është më frika të shkohet ke mjeku që mos më zbuloj një smundje të keqe dhe unë mund të ashtu. Duhet të shkojnë sa tjetë e mundur më herët, për çdo problem që ata kuptojnë në trupin e tyre, sepse kjo është baraz me shpëtim jete. Tetori, muaj kundër kancerit të gjirit, duhet të shërbejë si periudha sensibilizuese për gratë dhe nënat shqiptare, për ekzaminimin dhe kapjen që në fazat fillestare të kancerit të gjirit tek ato. Shtimi I rasteve çdo vit e bën të pamundur përballimin e shërbimit onkologjikut në Tiranë, por doktor Sallaku shpreh se shumë shpejt ky shërbim do të ofrohet edhe në spitalet rajonale. Shërbimi I onkologjisë prej shumë kohësh është bërë një strukturë shumë e vogël për të mbuluar gjithë të fluks. Është krijuar një strategji kombëtare për kancerin dhe në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, shumë shpejt do krijohen dhe struktura të tjera, bëhet fjalë këtë vit në Durrës, vitin tjetër në Shkodër dhe në qytete të tjera kryesore. Brenda strukturave spitalore rajonale do krijohen sektorët e onkologjisë. Pritet që në muajin tetor një sër aktivitetesh të sensibilizojnë të gjitha gratë dhe nënat shqiptare për kujdesin që duhet të tregojnë për trupin e tyre.